Edi Rama zbulon pra paskenat, i a qëfar i tharë Sajmir Tahirit pasi e akuzua për trafik droge. Kryeministri Edi Rama është rikthyer tek disa emra që janë përfshirë në skandalet të cilët përfaqësojnë institucionet të rëndësishme në vend, si Vengjush Dako dhe Sajmir Tahiri. Sajmir Tahiri nuk u akuzua dhe u kërkua të fute në burg pas një shkrimi të një kazani, në burg jo, nuk mund ta çoja. I thash ti Sajmir do të dalësh nga grupi, nuk mund të jesh në familjen tonë. Do të shkosh të japësh sqarime. Kush mund ta bënte këtë? Vetëm unë, vetëm Partia Socialiste, ka thënë Rama.